Kreu i Partisë Republikane Fatmir Mediu, numri 7 në listën e kandidatëve të Partisë Demokratike Aleanca për Ndryshim në kryeqytet, ka zhvilluar disa takime në zonën e Laprakës në Tiranë. Mediu është takuar me përfaqësues të bizneseve, ndërkohë që është shprehur se qeveria nuk i ka mbështetur ata, ndërsa tha se Aleanca për Ndryshim ka në fokus individin. Kemi në njërin anë kryeministin cili ka shkatruar ekonominë e këtij vendi, dhe nga ana tjetër kemi njerëzit që duan të punojnë për të krijuar atë që është e vlefshme për ekonominë e tyre private, ekonominë e tyre familjare dhe ekonominë e tyre kombëtare. Janë dy pasqyra krejt ndryshme të sakrificës dhe vlerave morale dhe njerëzore që kanë shqiptarët. Gjëja më e mirë që ka bërë Aleanca për Ndryshim është pikërisht vendosja në fokus e individit, familjes dhe pastaj interesave tona si shqiptarë dhe interesave tona kombëtare. Sipas Mediu, qytetarëve do ju garantohet punësim dhe ekonomi më e mirë, nëse të gjithë refuzojnë të shesin votën dhe të dalin masivisht në votime. Ka shumë që shtrojnë pyetjen. Ne do votojmë, po a na sigurohet vota? Votën duhet ta sigurojë gjithë secili nga ne. E para nuk mund ta shesim atë. Të shesësh votën me paratë e krimit dhe korrupsionit që Edi Rama ka vjedhur nga ne, do të thotë që të shesësh dinjitetin tënd personal, të ardhmen e fëmijëve tu dhe nderin dhe djersën e prindërve tu. Dhe prandaj unë vit tek ajo pikë, tek rëndësia që ka që gjithë secili duhet votoj. Jo vetëm votoj vetë, por të inkurajoj këdo për të shkuar për të votuar. E vetmja mënyrë për ta ndalur manipulimin që Edi Rama po përpiqet bëj, është dalja masive në votime. Ndërkohë nga sheshi qendrori i Shijakut, kreu i Partisë Agrare Ambientaliste Agronduka, njëherësh edhe kandidat për deputet në Durrës, ka hapur këtë të mërkur fushatën elektorale. Pa respektuar masat anti-Covid dhe duke ngrumbulluar njerëz, Duka ashtu si edhe kandidatët e aleatët e tjerë të Partisë Demokratike, ka akuzuar qeverinë se ka ngritur një sistem jo në mbështetje të qytetarëve. Në fund të hapjes së fushatës nuk munguan as takimet me përfaqësues të bizneseve të këtij qyteti.